Të nderuar televizionistë mi mbrëmë, jemi në minutat e emisionit sportiv këtu në Adrianet. Temë e këtij emisioni do të jetë boksi, ky sport burror, zhvillimet dhe problematika e tij. Për të diskutuar rreth kësaj teme, të ftuar në studio kam zotin Jani Nano, specialist i edukimit fizik dhe sporteve dhe kryetrajner i sportit Dursak. Atëherë zoti Jani, mi mbrëmë dhe ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë në studio. Më mbrëma, ju falenderoj edhe unë për ftesën në studio dhe gjithashtu për hapësirën që i krijoni sportit të boksit, dhe më specifikisht boksit dursak. Atëherë zoti Jani, për kurreshtin dhe të teleshikuesve që na ndjekin në këto momente, një përshkrim i shkurtër, cili është Jani Nano? Okej, për të mos u zgjatur shumë, mos të bëm edhe i lodhshëm, unë kam lindur në qytetin e Beratit në vitin 1978, prej vitit 91, do më thonë 13 vjeç, hodha hapat e parë në sportin e boksit, po në qytetin e Beratit, dhe prej vitit 92 deri 96, ju bashkangjita klasës së parë të boksit në shkollën e mjeshtrisë sportive të Durrësit, bashkë me sportistë mirënjohur si Kresnik Qato, Fatjon Bici e tjerë, në ndrejtimin e specialistit Dilaver Çobaj, ku dhe mora bazat, besoj unë, shumë të forta për të qenë një sukses që mbesoj në fushën e treningut. Të nderuar miq, zoti Jani Nano është dhe një autor i një botimi në fushën e boksit i tituluar Boksi, arti fisnik i vetëmbrojtjes. Pra, si që theksova dhe pak më parë, Boksi, arti fisnik i vetëmbrojtjes. Zoti Jani, pse keni menduar këtë titull dhe ju lutem shkurtimisht për na flisni disi për përmbajtjen e tij. Okej, atëherë boksi, që themi të vërtetën, është një sport i paragjykuar. Për këtë dhe unë doja të jepja këndvështrimin tim në lidhje me boksin. Për më tepër, boksi ashtu si dhe sportet e tjera ka të bëjë me edukimin e njerëzve më shumë se sa me kapjen e rezultateve prej tyre. Për këtë arsye është e rëndësishme, besoj unë, që të trajtohet në këndvështrim tjetër, në këndvështrimin e vlerave që çdo sport përfaqëson. Faktikisht nuk është një gjetje imja. Boksi është prezentuar si arti fisnik i vetëmbrojtjes që në fillimet e tij si sport modern, pra në vitin 1719 nga James Figg. Thjesht mua më goditi ideja dhe akoma dhe përshkrimi që bëhet në radhët e librit bëhet në këtë kontekst, pra si art me vlerat që ata shoqërojnë fisnik dhe gjithmonë i menduar si vetëmbrojtje. Në këndvështrimin tuaj, që vend zë ky botimi juaj në literaturën e sotme të boksit shqiptar? Se besoj se ka dhe botime tjera, apo jo? Po, sigurisht, ka të pak të 3-4 botime. Më i fundit prej tyre ka qenë edhe mbështetje për mua, është shkruar nga zoti Ramiz Reka, një boksier dursak. Kuptohet që këto botime kanë qenë gjithë nga autorë më të vjetër në moshë, që kanë boksuar në vitet para demokracisë. Tani, përsa i përket libri tim, analizon paka shumë të njëtën gjë, pra teknikat e boksit, teknikat bazë, vëndi që e zë, apo në qofë se ka diçka specifike, është qasja që i bëhet sportit të boksit. Unë e kam lexuar të gjithë botimin tuaj dhe t'ju them të drejtën, më duket një botim tepër interesant. Dhe në kapitullin e parë shoh shumë histori në boksin shqiptar dhe atë botëror. Nuk e di, a keni hasur vështërsi në grumbullimin e materialeve historike? Sigurisht, ulumtimin histori është gjithmonë një proces i vështirë. Mua në këtë pikpamje, të paktën përsa e përket antikitetit, më ka ndihmuar dhe fakti që flas mirë greqishten dhe gjithmonë antikiteti është më i studiuar në lidhje me olimpizmin grek. Por konsideroja një pjesë të rëndësishme të librit përcaktimin sakt të rrugës që ka ndjekur boksi. Pasi flasim gjithmonë që duam të zhvillojmë diçka apo duam të arrim diku, e kush më mirë se historia mund të tregoj rrugën, pa ditur se çfarë ka qenë më përpara një sport, nuk mund të di se ku do arrish.
çfarë interesi kanë pasur sportistët që merren me boks për ta pasur këtë libër? Po, në vitet e fundit ka pasur një farë mangësi në lidhje me literaturën. Unë besoj se sportistët, dhe sidomos sportistët e boksit, kanë një pasion të veçantë për atë sport. Mundohen të ta njohin me detaje. Sigurisht që këtu ka disa risi, kështu që besoj se do ishte me interes kur e njeh edhe nga ana teorike një sport, bëhet sportisti më produktiv edhe në praktik. Po, patjetër. Në kapitullin e 7 të këtij libri, ju flisni për të ushqyerit në boks. A ka ndonjë specifik të veçantë boksi në këtë drejtim krahasuar me sportet e tjera? Po, sigurisht. Në fakt, çdo lloj sporti ka specifikat e veta. Në treningun modern, çdo gjë studiohet, asgjë nuk lihet në dorë të fatit. Në lidhje me boksin, përveç anës fiziologjike, ngarkesave apo plotësuesve që duhet të ketë apo që duhet marrë sportistin përmjet ushqimit, specifike është edhe humbja e peshës apo ruajtja e peshës. Për këtë arsye duhet të ketë një kujdes të veçantë. Ndërkohë që merr një ngarkesë shumë të lartë, paralelisht duhet të ketë kujdes edhe të uli peshën apo ta ruajë atë. Kanë veçuar nga botimi juaj dy thënie të njerëzve të mëdhenj. Fillimisht ju citoj një thënie të madhit Pierre de Coubertin, i cili cilësohet si babai i olimpizmit botëror, i cili thotë: "Sporti nuk është luks për çdo njeri. Ai është burim i perfeksionizmit të brendshëm, është tashmimi e njerëzimit dhe asgjë nuk e zëvendëson mungesën e tij." Një koment i juaj për këtë thënie. Po, në fakt kur e kam lexuar për herë të parë më ka goditur shumë kjo thënie, përafron shumë me atë çfarë unë besoj për sportin përgjithësi dhe për boksin veçanti. Sporti nuk është thjesht kërkimi për të arritur një rezultat apo për të mposhtur dikë. Por në fund sportisti arrin të kuptojë që e gjithë kjo përpjekje ishte në fund fundit për të njohur vetveten, për të bërë veten më të mirë, pra rivali i tij vërtet është vetja. Pra rruga drejt përsosmërisë apo perfeksionizmit. Themi që është trashëgimi e njerëzimit pasi sporti ka lindur, do të themi, ndoshta me vetë njeriu, pra që në lashtësi edhe deri në ditët tona. Dhe përveç së kulturë, kjo është dhe një mënyrë krahasimi ndër breza, ku njeriu ka qenë dhe ku mund të arrijë. Për të kaluar te një thënie tjetër e boksierit të madh amerikan George Foreman, i cili ka thënë: "Boksi është si xhazi, sa më i mirë të jetë, aq më pak njerëzit e vlerësojnë." Si dhe komentoni këtë thënie? Po, megjithëse është për në mënyrë artistike, kjo ka një domethënie të madhe. Para se gjithasht duhet të them që George Foreman ka qenë një kampion me të vërtetë i madh, dhe për të kuptuar se sa domethënë se është kjo shprehje, mjafton t'ju them që vetë George Foreman nuk ka qenë shumë teknik apo i një boksi të përsosur. Kur ai arrin ta vlerësoj këtë, imagjinoni të tjerët. Për t'ja u shpjeguar do t'ju jap një shembull të vogël. Para një vit e gjysmë, pothuajse 2 vjetësh, në Shkodër u zhvillua një memorial ndërkombëtar dhe nga që kjo përkiste me periudhën para lojrave olimpike për në Londër, këtu erdhën boksier të nivelit me të vërtetë të lartë, siç ishte edhe Roberto Camarelli, një kampion i dyfisht olimpik i italian dhe kampion bote. Kur ai doli në ring, kisha disa sportdashër të moshuar shkodran në krah dhe u tha: "Shikojeni këtë me vëmendje sepse është një nivel me të vërtetë i lartë." Filloi të boksonte. Unë personalisht u magjepsa sepse lëvizjet e tij ishin pothuajse artistike, bënte lëvizje shumë të vogla. Imagjinoni që për të shmangur një goditje drejt i mjaftonte një lëvizje lehtë e kokës mbrapa. Por po vjarë me habis se kaloi raundi i parë, pothuajse edhe i dyti dhe filluan të mërziteshin, po thoshin ky është ai kampioni i madh. Dhe në atë moment kuptova domethënien e vërtetë të kësaj shprehje. Për fat keq shumica e njerëzve pretendojnë apo presin nga boksi dhunën, që në fakt nuk është realiste vërtet. Boksi është një sport, është art në fund fundit. Madje aty në libër mund të shikoni edhe një shprehje tjetër që boksi është si vallëzimi, por pa koreografi.
Unë veçova këto dy thënje se më duken realisht më interesantet, por ju vërtet keni punuar një botim për të vlerësuar. Unë doja ta mbyllja me këto dy thënje të këtyre njerëzve të mëdhenj rreth botimit tuaj për të kaluar tek ajo temë që do të sapo lançova në hyrjet e emisionit, se si e shikoni ju zhvillimin e boksit shqiptar në këto vite? Po, në fakt, boksi është një sport që gjen ambient shumë shumë pjellor, le të themi, në Shqipëri, për nga vetë karakteri shqiptarët e duan boksin. Dhe në këto kontekst, boksi ka pasur disa rezultate, sidomos vitet e fundit, unë mund të them, sepse kam pasur mundësinë e krahasimit, isha para një viti në një camping stërvitor me ekipe kombëtare në Francë, ku ishin disa ekipe nga më të rëndësishmit, mund të them. Dhe ju them me bindje të plotë se ekipi kombëtar i Francës nuk ishte as gjysmën e talenteve që ekzistojnë në Shqipëri. Pra kemi individ shumë të talentuar, për fat keq lidh për dëshiruar drejtimin në Shqipëri apo mbështetje që ka si nga federata e boksit ashtu edhe nga politikat më të lartën. Zoti Jani, për shumë njerëz boksi perceptohet si sport i rënd. Ç'i mendim do të kishit ju? Është vërtet që ka një perceptim të tillë, madje kur flasim për boksin është një atmosferë përgjithsisht e zymt. Këtë mund ta shikojmë edhe nëpër filmat hollywoodian. Po të bëjmë një krahasim të vogël të dy sporteve paralel, siç është boksi dhe artet marciale, karate apo taekwondoja. Filmat që zhvillohen me sportistët e arteve marciale ke gjithmonë një hero që do fitojë mbi 20 apo mbi 30 veta, pa psuar asgjë apo e shumë ta me një goditje, ndërsa filmat për boksin do kenë në thelbin e tyre një tragedi, dikush do vdesi, dikush do tradhtohet. Unë mund të them që sport i vështirë, po, është, boksi është sport i vështirë, nuk është shumë i lehtë, por nuk është i rëndë. Nuk është i rëndë dhe këtë nuk e them vetëm unë sepse dua sportin e boksit, po të shikoni dhe statistikat, në 10 sportet më të rënda, kishte brenda futbollin, basketbollin, madje shumë lartë, kurse boksi nuk ishte fare, asë në 10. Pra, kur boksi bëhet apo zhvillohet në ndrejtimin e njerëzve të specializuar dhe me metodat e duhura, mund të them që nuk është as pak i dëmshëm. A ka masivizim ky sport, si duket, në skuadrën e Teutës? Po, masivitet ka. Ashtu si thash dhe më parë, shqiptarët përgjithsisht e duan boksin. E them këtë duke krahasuar edhe me Greqinë, kam pasur fatin të jem trajner dhe për disa vite edhe në Greqi, aty është shumë e vështirë të afrohej një fëmijë në boks, kurse këtu vin vetë. Për fat të keq kushtet janë pak më modeste tek ne, kështu që detyrojmë diku të reduktojmë këto. Që mund të në thoni për fushën e treningut në Shqipëri, si mbas këndvështrimit tuaj, në që nivele gjendet aktualisht? Atëherë për ta marrë diku nga fillimi që t'ju jap të plot atmosferën e treningut, në vitet e para të rilindjes së boksit, pra nga viti 91 e tutje, pati një dyndje të ish specialistëve dhe të njerëzve me të vërtetë apasionuar. Kjo bëri që boksi të shkojë përpara. Dhe disa prej tyre u bën me të vërtetë trajner të spikatur. Me tërheqjen e tyre për fat të keq pati një vakum në fushën e treningut, edhe aktualisht shumica e trajnerëve nuk kanë as shkollën e lartë. Vjet e re, kohët e fundit që disa të rinj kanë filluar të përkushtohen kësaj fushë dhe me sukses, por për fat të keq shumë prej tyre dhe demoralizohen apo dekurajohen nga politikat jo favorizuese. Imagjinoni që akoma nuk njihet statusi i trajnerit. Pra, ndërkohë që një trajner duhet të jetë shumë specializuar, duhet të marrë parasysh shumë gjëra, madje duhet të jetë një gjysmë mjeku, le ta themi këtu, aty nuk i njihet as statusi si profesionist. Më falni se po ju ndërpres. Thashë që ka një farë mungese në këtë
Në këtë fushë po bëhet një përpjekje faktikisht në bashkëpunim me Komitetin Olimpik Kombëtar Shqiptar, me Federatën e Boksit dhe me klubin të UTA, kemi bërë një kërkesë për rihapjen e degës së boksit, pasi kjo ka rezultuar shumë e suksesshme në të shkuarën. Mjafton t'ju them këtu emrin e Kresnik Qato si njëfet prej gjithëve, sidomos prej sportazhëve dursak. Gjithashtu Fation Bici sot është trajner në boksin profesionist anglez. Unë vet jam produkt i kësaj shkolle. Kështu që unë besoj se nëse në fund kjo do të realizohet, do jetë një hap shumë i rëndësishëm drejt kompletimit me njerëz të specializuar, si në trajnim ashtu edhe në fushat të tjera. Për sa kohë boksi nuk ka qenë në agendën e kësaj shkolle? Për sa kohë? Dhe mendoni se janë mundësitë për të arritur? Në fakt janë pothuajse 8 vjet në mosgaboj, sepse në këtë periudhë mungoja dhe nuk e di eksaktësisht vitin. Kjo pati një impakt, le të themi, që është bërë i dukshëm vitet e fundit. Mjafton të them që kemi në sportin e boksit një problem shumë të prekshëm në lidhje me, sidomos me arbitrat, me gjyqtarët, po ashtu edhe me trajnerët. Unë besoj se me rihapjen e kësaj shkolle kuptohet që nuk mund të bëhet me njëherë një bum drejtuesish, por në një plan më afatgjatë ose akoma dhe afatmesëm, kjo do jetë besoj në shumë rezultative. Keni gjetur në mbështetjen e duhur të personat përgjegjës që mund të përfundojnë këtë projektin? Po, për fatë mirë në plan të paru pritë mirë dhe ngrohtësisht si nga drejtori i sporteve në Ministrinë e Arsimit, kam pasur kontakt personal me të, ashtu edhe nga drejtori i ri i shkollës së Ministrisë Sportive. Shpresojmë se do bëhen shumë shpejt hapat e duhur që ky plan të bëhet realitet, pse jo edhe këtë vit. Por interesin e teleshikuesve që na ndjekin, ju vetë keni boksuar, zot Jani? Po, patjetër, patjetër. Siç thash, për vitin 91 deri në vitin 96 kam boksuar në Shqipëri në disa kampionate, mëtej me ngjarjet që pasuan vitin 97 u detyrova të largohem drejt Greqisë, aty kam boksuar për ekipin Olimpiakosit, me pikën më të lartë thirrjen pranë ekipit kombëtar të Greqisë. Megjithëse për fat të keq u detyrova të ndërpres karrierën shumë shpejt për arsye të një aksidenti automobilistik. Cila është mosha ideale për të nisur sportin e boksit? Atëherë, nga pikpamja fiziologjike, pra e rritjes dhe zhvillimit moshor, mosha më mirë do të ishte diku 10 vjeç, pasi në atë kohë fëmia është jaftë për të përthithur teknikat dhe ndërkohë edhe në pjekurinë e duhur për të filluar lojrat e para lëvizore. Ka rastet veçanta që kjo mund të shkojë edhe 6 vjeç. Kuptohet pastaj që në realitetin shqiptar, duke mos pasur shumë mundësi për trajtimin e këtyre moshave, detyrohemi që hapat e para të idhen diku 12 vjeç. Them pa mundësi për trajtimin e këtyre moshave, pasi nuk mund të jesh strikt në mësimin e teknikave në këto mosha, duan më shumë lojra, më shumë hapësirë, ndërkohë që tek ne këto hapësirë janë shumë më të kufizuara. Si i specifikoni programet stërvitore për grup moshat të ndryshme? Po, gjithmonë duke u referuar karakteristikave moshore, pra, si shtam, moshat e pare janë diku 10-12 vjeç, me gjitha të shpeshu bashkan gjithën edhe moshat 12-14 vjeç. Këtyre moshave, pra, pionerve apo moshave të vogla, kryesisht i trajtojmë me lojra dhe me pak teknika apo me teknikat bazë. Pra i lëmë ata t'i përthithi natyrshëm teknikat e tyre dhe pse jo kur vëmë re disa veçori t'ja u përstasim këto teknika. Kuptohet që me kalimin e viteve këto bën më të specifikuara dhe ngarkesat arrin deri në ato bashkohoret me trajnime shumë specifike dhe ndoshta edhe me intensitet shumë të lartë në moshat më madhore. Për të kaluar tek boksi dursak, si është organizuar boksi dursak aktualisht? Po, unë besoj se vitet e fundit është bërë një punë goxha e mirë, të paktën prej vitit 2009 që unë kam ardhur këtu dhe
gjeta një trener shumë të përkushtuar, trener në paruar në Kia Bazej, i cili më ka pritur dhe shumë ngrot, le të themi. Ai kishte strukturuar që në atë kohë ekipin, vazhdojmë po në ato frymë dhe besoj se me përmirësimet e rastit. Atëherë, ekipi i boksit në Durrës funksionon me tre trener, jam unë, është Enton Kikri, një djalë i apasionuar i cili vazhdon edhe të boksoj, dhe Faslis Elimaj. Të tre, po thua se në mënyrë të pandar, e kemi formuluar ekipin në këtë mënyrë. Ekipi parë, që është i 18 vjeçarve dhe të rriturit, si dhe ekipet zinxhir, për të mos krijuar boshllëqe në të ardhmen, pra të jepet mundësia e furnizimit me talente të rinj. Çfarë promovimi bëhet për boksin nga ana e klubit Shumë Sportësh dhe si mbështeteni nga ky klub? Dhe në lidhje me promovimi është shumë i pak, më shumë janë persona që përpiqen her pas here të promovojnë. Prandaj thash jam edhe shumë falënderues ndaj jush që jepni këtë mundësi sportit boksit. Ndër vite është përpjekur gazetari më i njohur Dursak Bujar Qesja që të bëj një farë promovimi të sportit me shkrimet e tij nëpër gazeta, por është minimal. Ndërsa për sa i përket mbështetjes ekonomike, edhe kjo për disa vite ka qenë me të vërtetë e pakët. Ndonë se vitet e fundit ka ardhur në rritje, për fat të mirë ka filluar një farë stimuli ndaj sportistëve shumë cilësor, por është me të vërtetë i pakët. Nuk e di në aktivitetet që ju organizoni, a keni mbështetje financiare, qoftë për shpenzimet e zakonshme, qoftë për premio në rast të rezultatesh? Pikërisht kjo është dhe pika më delikate për ne. Fillimisht duhet të them që sporti boksit është një sport pak i kushtueshëm për vetë formën e organizimit. Mjaft ju them që një aktivitet, një kampionat kombëtar në sportin e boksit, zgjat minimalisht 4 ditë. Pra imagjinoni 4 ditë të shkosh me një ekip prej 10 apo 12 vetash në një qytet tjetër, imagjinoni hotelin, ngrënien, në kështu me radhë. Ju gjitha shpenzimet shkojnë paka shumë, i përballoni vet? E rreth 1 milion. Dy vjeçarin e fundit për fat keq po. Ka pasur një ngërç nga qeveria e mëparshme në nxjerrjen e një ligji për në punësin publik. U hodh poshtë ligji mëparshëm, ndërkohë që ligji mëparshëm përmbante dhe trajtimin e sportistëve kur dilin jashtë qytetit. Pra aktualisht nuk ka ligj dhe klubi e ka të pamundur, akoma edhe nëse lekët ekzistojnë, e ka të pamundur të financojë. Pra me përjashtim të një aktiviteti rreth 2 vjet e gjysmë tani i përballojmë vetë shpenzimet për kampionate, me ndihmën e sportistëve ose të familjarëve apo edhe personale të trenerëve. Nuk e di sa mundësi keni pasur ju apo përfaqësues të klubit, ndoshta duke pasur parasysh trajtimin financiar në kuota minimale për thithjen e sponsorëve për të bërë të mundur ngritjen e cilësisë së këtij sporti. A ka pasur përpjekje në këtë drejtim? Disa përpjekje po, për fat keq tereni nuk është shumë në favor të tërheqjes së sponsorëve, pasi akoma dhe ligji për sponsorizimet nuk funksionon në Shqipëri. Këtu sigurisht faji është, në qoftë se mund të quhet faji, jo vetëm i bizneseve apo i sponsorëve, por edhe i vetë specialistëve të sporteve. Në qoftë se ne nuk tregojmë serioz në kërkesat tona, nuk mund të përthithim. Pra përpjekje bëhen me hapat nga dalt, le të themi, dhe HPR këto shpenzime mbulohen nga trenerët ose nga vetëm nga persona dashamirës, por jo sponsor. Po nga Federata Shqiptare e Boksit, çfarë mbështetje konkrete keni marrë? Atëherë, nga federata asnjë lloj mbështetje, për fat keq, për këtë jemi pak sa në debat vitet e fundit, se çfarë mund bëj federata, si mund të funksionojë më mirë,
Pasi është ajo e pare që duhet të promovoj sportin e boksit, është ajo e pare që duhet të krijoj hapësira dhe mundësit për talentet e reja. Ndërkohë që në, dhe kjo duhet të thënë, në klub kanë filluar disa hapat të vogla të paktën në lidhje me trajtimin e sportistëve cilësor, kur ata arrin të marrin rezultat, i jepen disa trajtime, ndërkohë që nga federata nuk bëhet asnjë lëvizje për fat keq. Në organizimin e boksit si federat, çfarë detyrimesh ka kjo e fundit ndaj klubeve? Po nuk është e përcaktuar mirë ligjërisht detyrimet e federatës, por ndërkohë akoma dhe në status apo në objektivat kryesore të federatës është promovimi i sportit boksit, rritja e tij, dhe akoma dhe në këto hapa nuk bëhet asgjë. E them këto për fat keq sepse që të thuash të drejtën, sporti i boksit është një sport që paraqet interes për publikun. Mjafton të vësh dy boksier, akoma dhe ne na ka rastisur në çelin e sezonit veror, para dy vjetësh ishin disa sporte që kontribuonin në këtë çeli, ishte mundja, boksi, volejbolli për femra, ping-pongu, dhe ju them se të gjithë shikuesit u mblodhën rreth ringut. Pra boksi është një sport që tërheq shikuesin. Mjafton që këtë ta kuptoj dikush apo disa dhe të fillojnë hapat e duhur menaxheriale nga federata, dhe unë besoj se brenda një periudhe të shkurtër nuk do ketë nevojë që të diskutohet nëse do ketë sponsor apo jo. Ata do vinë vetë. Në raport me sportet të tila si peshngritja, mundja, boksi kërkon më tepër shpenzime? Kjo është edhe një nga pikat e dobta, le të themi, të boksit. Sigurisht që çdo sport ka shpenzimet e veta, por në sportin e boksit kërkon shpenzime akoma dhe për pjesën e trajnimit. Pra duke nisur nga dorezat, thasët, ringu, ndërkohë që sigurisht ka shpenzime për të bler boshtet apo peshat, po i blej një herë në sportin e peshngritjes. Gjithashtu në mundi mjafton një tapet edhe pa shumë vegla. Si keni bërë të mundur sigurimin e bazës materiale? Siç e thash në përpar, ngërësi më i madh në lidhje me sponsorizimet apo mbështetjen ka qenë pikërisht këtu, në sigurimin e bazës materiale. Të paktën në 4 vite që jam unë, mbështetja ka qenë pothuajse për mos thënë zero, minimale. Në këto kushte jemi munduar të bëjmë një organizim, le të themi, gjysmë familjar brenda ekipit, pra grumbullojmë lek me sportistët dhe trajnerët bashkë për të blerë thasët, më vonë pastaj për të blerë dorezat, edhe kështu me radhë. Kemi një mangësi, le të themi, të dukshme në disa fusha, por besoj se të paktën kemi arritur të kompletojmë ato elementët bazë apo mjetet bazë për të qenë një stërvitje suksesshme. Në klubin të Uta, sa boksier janë aktualisht, duke marë parasysh të gjitha grupë moshat? Po, në qofë se do shikojmë një përfshirje të gjitha grupë moshat dhe mund të llogaritën rreth 35 boksier, kuptohet që peshën më të madhe mbajnë grupë moshe 17-18 vjeç në këtë moment, flasim të paktën për nga ana cilësore, ku mund të radhiten rreth 8 boksier cilësor, që pretendojnë dhe për medalje, ndërsa për nga ana sasiore kuptohet janë moshat më të vogla. Për fat keq, do duhet të vlem të përmëndim që jetëgjatësia e sportistëve në Shqipëri në përgjësi, do të osha unë, por kryesisht në sportin e boksit, që unë njofë më mirë, një sportist shkon deri 22-23 vjeç, pastaj e braktis sportin. Kjo për shumë arsye, kryesisht motivacioneve që ne mund të japim ose që nuk mund të japim, pra jo vetëm ai monetar, po edhe motivet e tjera, si fjala vjen, kemi rastin konkret si vjet që ne kemi dy sportistë, në fakt kanë qenë dhe më shumë, po dy që pretendonin fort për të shkuar në kampionat botëror në moshën 18 vjeçare dhe nuk i është dhënë asnjë mundësi. E njëjta situatë ishte edhe para një viti, kuptohet që nëse kjo zgjat edhe për një vit tjetër apo për dy, ata do humbasin interesin, pasi mundësi ekonomike nuk u paraqiten shumë. Në qoftë se nuk kanë dhe mundësi për të shkëlqyer apo për të treguar veten, atëherë
kush do ishte motivi për të vazhduar më tej. Nëse kuptova, ka një mungesë në zhvillimin e aktiviteteve. Po cila është arsyeja që ju gjykoni pse mungojnë aktivitetet? Po kryesisht është një mungesë e një projekti, le të themi, apo aftësitë menaxheriale. Kjo mund të shtrihet edhe nëpër ekipe. Në një farë mënyre edhe vetë ekipet mund të krijojnë më shumë aktivitete. Por që aty mundësit janë më të pakta. Pra edhe këtu jemi detyruar që fajin të hedhin federatës. Është detyra saj në radhë të parë dhe mundësit janë më të shumta që të krijoj më shumë aktivitete. Duke pasur më shumë aktivitete, motive do jenë më të larta. Cilësia do vinë në rritje, por gjithashtu do bëhet edhe sporti më i dukshëm duke mundësuar dhe përthithjen si të sponsorve, si të ndihmës nga institucionet shtetërore. Vetëm këtë vit ka pasur ngërç në zhvillimin e aktiviteteve, apo ka disa vite që ekziston ky fenomen? Jo, kjo është prej shumë vitesh, pasi unë besoj se është më shumë problem mentaliteti, sesa mangësisht të tjera. Kuptohet që justifikimi për hershëm është nuk kemi para, por që kush ka një uri qoftë edhe minimale në drejtim të organizimit apo të administrimit të bizneseve, e ka shumë të qartë se në qoftë se dikush do të organizoj, sporti është pothuajse si shfaqjet kulturore. Dhe siç e shikojmë, shfaqje kulturore zhvillojnë gjithmonë, gjenden hapësirat, gjenden mundësit, gjenden fondet. I tillë është edhe sporti, në qoftë se i bëhet i planifikuar dhe me seriozitet, atëherë mundësit krijohen. Për çfarë boksi mund të flasim aktualisht në Shqipëri? Boksin amator apo boksin profesionist? Atë në Shqipëri janë të dyja llojet e sporteve aktualisht, edhe i profesionist dhe i amator, por sigurisht boksi profesionist është akoma shumë i zbehur. Unë personalisht besoj se nuk ka, domethënë Shqipëria mund të prodhojë boksi profesionist, por nuk mund të zhvillohet shumë, për vetë faktin se edhe mundësitë financiare janë më të vogla, ndërkohë që sporti profesionist është më i kushtueshëm. Mjafton të them që jashtë biletat për sportin e boksit mund të arrijnë edhe 1000 euro në radhët e para. Pra sporti boksit është një sport shumë i paguar, është shumë i kërkuar. Por që ne aktualisht jemi larg këtyre niveleve, apo jo? Po, jemi larg niveleve të organizimit, dhe jo larg niveleve të teknikës apo të cilësisë sportive. Por besoj se ajo është dhe problemi kryesor, pra mungesa e organizimit të aktiviteteve, sigurisht që ndikon dhe pastaj në cilësinë e boksierit. Sigurisht, sepse është ajo që themi, boksi mësohet në dy luftime sipër. Pra mund të arrij një sportist një nivel shumë të lartë teknik, por nëse këtë nuk e provon lartë në ring në dy luftime, në qoftë se nuk merr një përvojë të caktuar, atëherë edhe cilësia e tij do ngelet në vend. Mjafton t'ju jap këtu një shembull nëpër aktivitetet ndërkombëtare kur shkojmë, sportistët më të mirë apo me më përvojë të Shqipërisë kanë diku 20 apo 30 ndeshje, ndërkohë që kolegët e tyre mund të kenë 200 apo 300 ndeshje. Mjafton kjo për të krahasuar dhe për të kuptuar, do të thonë një sportist i huaj apo të paktën i vendeve cilësore me 200-300 ndeshje ka ringun tashmë si shtëpitë e tij, ndërkohë që boksieri jon akoma duhet të mposhtë emocionet e rastit apo të aktivitetit. Për kurreshtin e atyre që na ndjekin, nga ndryshon boksi profesionist nga ai amator? Po le ta nisim nga pikpamja strukturale apo e jashtme. Në boksin profesionist raundet janë më të shumta, pra minimali është 4 raunde dhe vazhdojnë 6, 8, 10 dhe 12 me në varësi të cilësisë apo të nivelit ku boksohet. Për titull bote dhe Evrope boksohet me 12 raunde, në nivel të lartë, por jo titull, 10 raunde dhe vjen duke ulur në varësi të nivelit. Ndërsa në boksin amator kjo është taksative, janë 3 raunde dhe nuk bën më shumë. Janë bërë dikur përpjekje, u bë për një farë kohë 5 raunde, por zbriti prapë tek 3 raunde. Kjo përsa i përket anës së jashtme,
ndërsa po ta prekim në thelbin e saj, ndryshimi është në qasjen që ka boksi amator dhe boksi profesionist. Boksi amator është më shumë në mbrojtje të shëndetit të sportistit, pra të bëhet sport për sport dhe për rritjen dhe për zhvillimin e shëndetit tek sportistët, ndërsa i profesionist është më i fokusuar drejt përfitimit, ku sportisti shifet më shumë si një objekt apo si një produkt. Kush është aktiviteti i fundit që ju keni marrë pjesë me skuadrën tuaj? Atëherë me ekipin e Durrësit kemi marrë pjesë, i fundit ka qenë në dhjetor në fakt me kampionatin e moshave shkollore, le të themi 14 vjeçarët. Ishte një aktivitet që u mundësua mbas shumë përpjekjeve, pasi prej 2 vjetësh nuk zhvilloi kjo aktivitet, gjithmonë për mungesë fondesh. Këtë radhë u gjet formula që aktiviteti të zhvilloi me më pak shpenzime. Besoj se doli një aktivitet mjaft cilësor, edhe ekipi Durrësit u paraqit besoj mjaft mirë, nga 6 boksierë që morën pjesë, 4 dolën vend parë dhe 2 në vend dytë. Aktualisht boksi dursak me ata boksierë që ju stërvisni, a ka perspektivë të afërt? A ka boksierë që tek të cilët ju shikoni realisht cilësi? Po, duke nisur nga pikpamja ekipore fillimisht, deri para 3 vjetësh apo edhe 2, ne pretendonim edhe me të rriturit, ku është më evidente suksesi, kur e vjen, pretendonim vendin e parë. Për fat të keq, me ikjen e disa sportistëve mjaft cilësor, për këtë vit synimet do jenë kryesisht tek mosha 18 vjeçar, pra të rinjt, dhe tek fusha të rriturve synimi do jetë në individ, pra pretendojmë që të nxjerrim 2 kampion, pasi ata janë edhe më cilësorët momentalisht për të ardhur edhe tek individët. Kemi 2 pesh atleta që janë, unë besoj, të një niveli ndërkombëtar tashmë, e vetmi që mungon është të fillojnë aktivitetet jashtë, të marrin përvojën e durë dhe pse jo shumë shpet mund të sjellin dhe një sukses ndërkombëtar. Me qënë se jemi këtu, le të përmendim dhe emrat e tyre, Ardit Murja dhe Klevis Vrapi, janë boksierët me më shumë suksese të cilët e vazhdojnë sportin. Kemi pasur në të shkuarën dhe sportistë të tjerë, por që për fatë keq, largohen shumë shpetë. Ju mendoni se kjo jetë e shkurtër do të thosha në sportin e boksit vjen nga që e ardhmja në këndvështrimin e këtyre sportistëve, ndoshta edhe familjeve të tyre, duket pak e zymt? Po, besoj se më shpikërisht kjo arsyeja kryesore të paktën, deri para një viti akoma dhe kampion po të dilje, shpërblimi ishte minimal, po bëhet diçka në këtë drejtim, kanë filluar disa shpërblime pak më inkurajuese, por që sigurisht janë pamjaftueshme për një person i cili do filloj të lidhi jetën e tij me karrierën sportive. Arsye tjetër kuptohet është edhe mos organizimi mirë, si thash, kur nuk jepen shanset e duhura, nuk ka motive më, në qovë se një sportist del një herë, dy herë, tre herë kampion, nuk ndjen më në një kënajsi vetëm tek dalja kampion brënda vëndit, do që të filloj të shpalosi aftësit e ti dhe edhe më gjërë. Një mundësi tjetër që unë mund të supozoj, është edhe pa mundësia që kemi ne për të uafruar diçka, në kuptimin në mos një mbështetje ekonomike, një punësim. Të paktën përvojnë që kam pasur vetë në Greqi, në institucionet apo në to shëqatat e sigurisë publike, akoma dhe në policitë bashkiake, gjithmonë bënin kërkes ndaj federatave të sporteve të rënda që sportistët cilësorë, në qofë se ishin të interesuar, mund të aplikonin dhe kishin prioritet për të punësuar në to. Kjo gjë për fatë keqë tek ne nuk ndodhë, pra nuk mund të japim shpërblim vlerësim monetar, nuk mund të japim hapësira për të punësuar, nuk mund të japim mundësi për të shpalosur
cilësinë e tyre apo vlerat e tyre si sportist, atëherë çfarë mbetet? Pak janë personat që mund të bëjnë sport kompetitiv apo garues për një kohë të gjatë pas një lloj interesi. Zotiano, në këndërshimin tuaj, kaq e vështirë është të gjendet trajtimi minimal financiar për këtë sport, do të thosha, tërheqës nga ana e qoftë federatës, qoftë strukturave përgjegjëse lokale? Jo, unë besoj se do ishte mjaft e lehtë që kjo të ndodhte, mjafton të filloj të mendohet sporti njërë në ratë parë në përgjësi dhe pastaj boksi, nuk është problemi vetëm ke boksi, të mendohet si një vlerë. Le mos harojmë që sporti mund paraqitet dhe si model edukues për të rinjtë. Sporti mund t'i afroj të rinjtë, mund t'i largoj nga rruga, mund t'i largoj nga veset. Kjo mjafton që këta sportistë cilësor të vlerësohen dhe vetëm për imazhin që japin. Ndërkohë që ne shpenzojmë shumë maramëndëse për këngëtare, për shumë që janë përmendur këtu edhe për mitingje ndonjëherë politike, ndërkohë që për sportistët nuk shpenzohet asgjë. Unë di një rast edhe të një sportisti po Dursak, i cili është një rangu ndërkombëtar, Adriatik Hoxha, në Moskabë është kampioni i hedhjes gjyles, i cili nuk është se nuk trajtohet, por nuk trajtohet për rangun e tij, ndërkohë që jashtë një sportist i tillë do të kishte jetën, nuk po themi të pasur, por të paktën të sigurt. Këtu diskutohen akoma edhe për një trajtim ushqimor apo për një shpërblim minimal. Këtu unë nuk dua të bëj me faj vetëm apo ngushtësisht pushtetin vendor apo vetëm politikat e klubit. Unë besoj se është më e gjerë, duhet filloj të shikohet nga lart. Disa premtime janë dhënë, por të shikohet më imtësisht çfarë sjell sporti dhe pse duhet mbështetur. Në qoftë se shikojmë pak, hedhim një vështrim të shpejt në lidhje me shumat që shpenzohen për shëndetësin sot. Janë kolosale, ndërkohë që po të shpenzoj shumë pak në sport, do nxirnim njërës më të shëndetshëm dhe nuk do ishte e nevojshme të shpenzohen kaj shumë për të shëruar. Mund të shikojmë këtu që është bërë evidente vitet e fundit, shumica e fëmijëve kanë filluar të kenë probleme me shtyllën kryesore, të jenë pak të kërrusur nga pesha e çantave dhe nga mungesa e aktivitetit lëvizor. Kjo mund të riparohet ose të reduktohet shumë nëpërmjet sportit. Por si do t'i përthithin këta të rinj? Çfarë imazhi do japim? Pikërisht është ana financiare shumë e rëndësishme, jo vetëm në boks, por në të gjitha llojet e sportit. Dhe kur ana financiare mungon, kur shikohet dhe një neglizhencë e atyre të cilët kanë në dorë fatet e sportit, vërtet pastaj situata bëhet edhe më e rëndë dhe sigurisht në disa sporte të tilla specifike, siç është dhe boksi, kjo bëhet akoma edhe më e dukshme. Zotiani, pasi jemi edhe në minutat e fundit të këtij emisioni, duke pasur parasysh kushtet aktuale në të cilat ne sapo folëm për boksin, jo vetëm Dursak, po edhe atë shqiptar në përgjithësi, pasi nuk është boksi Dursak në këto nivele, madje mund të gjejmë qytete që është akoma edhe më keq. Ka qytete që kanë gjendje shumë më të rëndë se qyteti ynë, i cili realisht do të themi se 4 ditë në boks. Atëherë një zymtësi e tillë, kushte të tilla jo nga më të mirat. Atëherë pse një i ri duhet merret me këtë sport? Çfarë rekomandimi do të jepni ju? Po, pikë së pari le të cilësojmë se çfarë do të quajmë të ri. Në qoftë se këtu nën kuptojmë të rinë poshtë moshës 18 vjeç, mjafton të kuptojmë që sporti i boksit dhe sportin tërësi, po le të flasim për sportin e boksit, jep mundësi për të krijuar një trup të fortë, të shëndetshëm, si nga pikpamja strukturore të bukur në kuptimin me muskuj, me edhe nga jo fiziologjike, me gjithë parametrat e duhur. Gjithashtu është nga sportet e pak që ndikon kaj shumë në formimin e personalitetit. Pra problemet që has i riu në sportin e boksit dhe që kalon, situatat që kalon në këtë sport,
ndikojnë shumë tek ai për përsosjen e personalitetit, për forcimin e karakterit, për mësimin e disa rregullave që tashmë është bërë vështirë të mësohen në institucione tjera, siç është bindja ndaj urdhrave. Në rastin e palesës është ndaj urdhrave të trajnerit, por kjo bëhet edukatë, më vonë ai njeriu bëhet më i disiplinuar. Pra ai riu ka mundësinë jo vetëm të forcohet, por edhe të formoj personalitetin dhe karakterin e tij. Përsa i përket moshave më të larta, kjo kryesisht i përket anës fitnessit, pra të një shëndeti të gjithanshëm dhe të bukurisë trupore. Sporti boksit cilësohet nga specialistët sot, nga specialistët kur themi, nga studiuesit e shumë, si një sport shumë i mirë, sepse shumë i mirë për arritjen e rezultateve të duhura në fushën e fitnessit, pasi përveç ngarkesave që ka, është dhe një sport atraktiv, ku stërvitjen e bën me dëshirë dhe me kënaqësi. Sa ndikon impakti që jep trajnerin tek sportisti? Po, unë besoj se kjo është themelor, pra në qoftë se një trajner nuk është i përshtatshëm, nuk mund të nxjerrë sportistë të përshtatshëm. Mund të nxjerrë sportistë të fortë, por kjo është relative. Megjithatë, sidomos në sportin e boksit, që është një sport, siç e përmendëm më parë, i vështirë, dhe është një sport që na pëlqen apo s'na pëlqen në përbërjen e tij ka dhe elementin e dhunës, që të mos keq kuptohemi, unë me dhunë këtu nuk nënkuptoj që sporti boksit prirët ndaj dhunës, por ka të bëjë me menaxhimin e dhunës. Pra në qoftë se trajneri ka një filozofi të mirë formuar dhe di të edukoj, sportisti që vjen mëson të menaxhoj dhunën. Pra mos ta shfaqë atë, apo të përmbahet. Dihet nga të gjithë që dhuna është një instinkt, nuk është se i përket vetëm një personi, apo i përket vetëm një gjinie, apo një grupimi. Të gjithë njerëzit e kanë këtë instinkt. Në situatat vështira, një njeri që nuk është mësuar me dhunën, mund të reagoj shumë ashpër. Ndërsa një boksier, apo një sportist i stërvitur për vite tëra, që të përballet me këtë, dita menaxhohet. Prandaj po të vini re, shumica e sportistëve të mëdhenj, e boksierëve të mëdhenj, janë njerëz të qetë. Din të menaxhojnë instiktet e tyre. Ndërkohë që për të bërë edhe të gjithë konkludimin e çështjes, një trajner i paaft apo një trajner që nuk ka pikësynime të caktuara në këtë drejtim apo që nuk është plotësisht i formuar, nuk mund të edukojë. Nuk mund të edukoj dhe nga një sport kaq që unë shpresoj të mrekullueshëm apo kaq të bukur mund të kthehet në një sport që shumica kanë këtë ide, një sport rrugës, sepse nëse ti mëson dikujt të godas pa edukuar më parë që nuk duhet ta bëj këtë jashtë, atëherë çfarë rezultati mund të presim nga ai fëmijë? Për ta mbyllur, një sportisti të një grup moshe, të thosha relativisht të rritur, sa orë stërvitore i duhen në javë? E përmbledhur kjo në seancat stërvitore që ju si trajner i përcaktoni. Atëherë kuptohet që me teoritë moderne stërvitjet mund të bëhen akoma dhe 3 ose 4 seanca në ditë, që do të thotë që është një numër shumë i madh në javë. Por po i bazuar në literaturën moderne, mund të themi që në varësi të shkallës së vështirësisë, nuk është më e detyruar që stërvitja të jetë shumë e rëndë apo me volume dhe intensitetet e egzageruara. Pra, një sportist për nivele kombëtare mund të mjaftoj një stërvitje 5 ose 6 ditore në javë, me një përgatitje diku një orë gjysmë apo 2, duke shtuar këtu kuptohet edhe gjimnastikën e mëngjesit, që është një kusht i detyruar për sportistët cilësor. Ndërsa, në qoftë se flasim për nivele më të larta, siç janë ato evropiane dhe botërore, kuptohet që aty çështja bëhet më e komplikuar dhe duhet të bëhen minimalisht 2-3 seanca në ditë, të jetë në një qendër të jenë të grumbulluar, të jenë të kontrolluar nga mjek, nga dietolog, pra aty bëhet pak më komplekse. Ndërsa, por nivelin kombëtar, siç thash, mjaftojnë 6 seanca nga 2 orë në ditë. Atëherë edhe pyetja e fundit, në nivel kombëtar, boksierët tanë a kanë pasur përfaqësime
në ringjet europiane apo botërore? Për bokserët dursak, jo, kemi fjallën apo në përgjësi? Po. Nivel kombëtar, pra ekipi ynë përfaqësues, a kemi në një ekip përfaqësues? Kemi një ekip përfaqësues, unë... Cilat kanë qënë paraqitjet që ata kanë bërë në ringjet europiane dhe botërore? Atëherë, kemi pasur disa suksese, kryesisht këto erdhën vjetë, u morë një medalje në kampionatin e 16 vjeçarve, në kampionatin evropian 16 vjeçarve, dhe një në kampionatin evropian të 18 vjeçarve, të dyja medalje të bronzta. Kuptohet që të paktën, si pas mendimi tim, mundësit janë shumë më tepër, mund të pretendojmë edhe për medalje më të larta, apo edhe për medalje më të shumëta. Vlen për të dëshiruar organizimin e ekip kombëtar, jo vetëm nga federata, po edhe nga personi të cilit i është lënë kjo detyrë, pasi nuk mund të vazhdohet me metodat e vjetra për të pretenduar për medalje. Zotë Jani, më falë që ju ndërpres, në kushtet të tila, si që dhe shpjeguat pak për parë, si mund pretendohet për rezultate edhe më të larta? Mos është një sakrificë e tepruar? Atëherë, në kushte, përsa i përket kushteve ekonomike, kuptohet që është një sakrificë, por është një sakrificë e bukur. Me gjitha të, si që u përmënda dhe më përpara, medaljet duhet fillojnë nga grupë moshat, dhe për grupë moshat nuk është sakrificë që të stërviten pa pasur përfitime materiale. Pasi, deri 18 vjeç vazhdon dhe arsimi i mesëm, që paka shumë është i detyruar. Ndërsa, në qovë se do të shojmë dhe do të kërkojmë medalje në aktivitetet të rriturve, aty duhet një sponsorizim me i thellë. Problemi tek ne nuk qëndron këtu, por qëndron tek organizimi, letemi ke idet që kanë njerëzit që udhëheqin boksin. Letë përmëndim këtu që ekipet kombëtare që kanë përfaqësuar vitet e fundit Shqiprin, janë përbërë kryesisht nga boksierë Shkodranë, dhe kjo nuk ka qenë e rastit. Jo vetëm për meritë të tyre, ka qenë kryesisht sepse kryetreneri i ekipit kombëtar është Shkodran, dhe ai shumë pak i jep mundësinë boksierëve të tjerë, por mos thënë as pak. Përjashto 2-3 raste kur nuk ka pasur mundësinë të bëjë ndryshe, boksierët e tjerë kanë qenë ose Shkodran ose boksierë të cilët boksojnë për Shkodrën. Mbase kanë qenë më cilësorë, zotë Jani? Disa prej tyre po, disa të tjerë as pak. Ose të paktën ka boksierë të tjerë që janë po ajë cilësorë dhe nuk është dhe nësë një mundësi, që këtu fillon një diferencim. Kush duhet ndërhyjë, si mbas këndërshimit tuaj, për ta zgjidhur këtë ngërç? Po, kuptohet që mirë është të ketë dhe një vullnet politik, dhe kur them vullnet politik, këtu nuk nënkuptoj ndërhyrjen e drejt për drejt, pasi kjo është e pa mundur, kuptohet që organizimi është një çështje brëndës me Federatës Boksit, por në qofë se kryon apsirat e dura për njërzit e rinjë, për specialistët e vërtet të sportit, atëherë gradualisht këta njërës jenë bajnë peng, do të fillojnë të distancohen. Gjithashtu, lëvizjen kryesore du të abëjnë vetë specialistët e boksit, apo përfaqësuesit e klubeve. Të paktën si pas statutit të federatës, janë ata që kanë të drejtën e votës, apo të drejtën e reformave brënda një strukture, si që është federata e boksit. Pra, letemi që fajtor jemi ne vetë. Zotë Jani, unë ju falenderoj për pranin në studio, dhatë mendime besoj të vleshme për boksin, shikojmë rallë të flitet në studio televizive për këtë sport, ka një burror, ka që fisnik, por që në qytetin tonë e thashtë e pak më parë, është një sport me tradita, por që fatkesisht për arsye kryesisht mbështetje financiare mbetet në nivele që lë për të dëshiruar, pavarësisht për pjeket që janë bërë në ndër vite, si që e përmëndët dhe ju pak më parë nga trajneri shumë pasionant Nekia Bazaj, vazhdoni edhe ju punën e ti, dhe gjithsesi të dëshironim të gjithë që jo vetëm sportit dursak, boksit dursak, por edhe i shqiptarën përgjësi të njëti në nivellet e dëshiruara. Por kjo imbetet ardhës, ne letë të shpresojmë se diçka në të ardhme do të bëhet më mirë, por kjo letë të shpresojmë imbetet ardhës. Atër edhe njerë ju falenderoj, të ndëruar miqë, kemi ardhur në fund të këti emisionit, bashkë dhe takojmë në emisionit të tjera, natë e mirë.